السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخواني في الله، هذا الاجتماع وهذا المجلس لا شك أنه من المجالس التي أمر الله عز وجل بها وأمر به رسوله صلى الله عليه وسلم، وجاء في شأنه فضل في أحاديث كثيرة. شيخو فيلاي ما برمالينا اللوت دشمين سنوكو دريت أبروية تسكوش بس اللوت بس محمد صلى الله عليه وسلم وشتي درقواري اللوت e tha vlezër të dashur, të cilët lidhja vllaznore mes neve dhe atyre është për hir të Allahut. Nuk ka dyshim se këto tubime janë nga tubimet e mira për të cilat Allah i lartësuar ka urdhru. Fa nes'alu Allah azza wa jall e yektuba lana al-fadla wal-ajr alladhi jaa fi فضل مجالس الذكر والعلم. لوسم الله ما ضيشم چتنا شروي دبين چتنا نداي دبين dhe shpërblimin të cilën e ndon Allah në për këto mexhlise në të cilat kërkohet dituria. وكلمتي اليكم في هذا اللقاء متعلقه بمقاصد عظيمه في هذا الدين. Dhe fjala që unë po ja drejtoj juve në këtë tubim është rreth qëllimeve, disa qëllime prej qëllimeve madhështore të fesë tonë. Min al-ma'lum an al-asl fil iman huwa al-iman billahi tabaraka wa ta'ala. Dihet që baza dhe esenca, burimi kryesor dhe qëllimi kryesor në iman është besimi, imani në Allahun e madhreshëm. Wa mimma yata'allaq bil iman billah tabaraka wa ta'ala al iman bi kamalillah jalla wa ala. Dhe ajo e cila bën pjesë dhe ka lidhshmëri të ngushtë me realizimin e plot të imanit në Allahun e madhreshëm është që njeriu të besojë dhe të ketë iman të plotë në përsosshmërinë e Allahut të lartësuar. Allahu jalla wa ala lahu al-asma al-husna was-sifat al-ulya. Allahut i takojnë emrat më të bukur dhe cilësitë më të larta. Wa hadha al-kamal muta'alliqun bi dhatihi jalla wa ala wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Dhe kjo përsosshmëri në bindjen tonë që Allah është i përsosur është në lidhje me përsosshmërinë e Allahut në emrat e tij, në cilësitë e tij dhe në qenien e tij dhe po ashtu në veprat e tij. Allah është i përsosur në këta këto gjëra. Fa nu'minu an af'aluhu jalla wa ala muta'alliqatun bi kamalihi subhanahu wa ta'ala wa hikmatihi. Neve besojmë që veprat e Allahut subhanahu wa ta'ala janë të lidhura me urtësinë e plot të Allahut subhanahu wa ta'ala dhe diturinë, gjithë diturinë e tij. Fa min asma'ihi jalla wa ala al-hakim. Nga emrat e Allahut të lartësuar është emri Allahut al-hakim, ai i cili është i gjithë urti. Wa huwa jalla wa ala mawsufun bil hikmati subhanahu wa ta'ala. Dhe Allah cilësohet me cilësinë e urtësisë. Fa amruhu al-kawni wa amruhu al-shar'i mabniun ala hikmatihi al-baligha subhanahu wa ta'ala. Pra urdhri i Allahut universal dhe urdhri i Allahut legjislativ ndërtohet mbi urtësinë e tij të plotë dhe totale. ومن حكمته جل وعلا
وبالغ أمره جل وعلا أنه ما خلق هذا الخلق عبثا وهملا. Dhe nga urtësia, apo nga dëshmit, dhe nga urtësia e Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe nga urdhri i ti i përsosur, është që Allah nuk e krijoj këtë krijim, krijimi nuk e krijoj pa arsye. Fallahu subhanahu wa ta'ala khalaqa hadha al-kawn li hikma. Allah e krijoj këtë gjësi me një urtësi të mirëfillt. Qala jalla wa ala الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا هذه هي الحكمة. Thot Allah i lartësuar në kuptim të ajetit, Allah është ai i cili i krijoi 700 dhe një numër të barabart të tokëve. Allah zbret urdhrin e tij në këtë gjithësi që ai e krijoi. Për çfarë arsye, thot, në mënyrë që ta dini. Në mënyrë që ta dini. Li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Në mënyrë që ta dini, që të kuptoni dhe të jeni të bindur se Allah është ka kapacitet mbi çdo sen, që është Allah me plot me kapacitet të pafund. Dhe që Allah ka përthëku me dijen e ti gjdo sen. Wa arsala Allahu Azza wa Jalla rrusul, wa anzala l-kutub, li maqsudin adhim. Dhe Allah i dërgoj lajmëtart dhe i shpalli librat për një qëllim të lartë. Qala Allahu Jalla wa Ala, wa ma khalaqtu l-jinna wa l-insa illa li ja'budun. Allah i lartësuar thëtë, në kuptim të ajetit, dhe unë nuk i krijoa e gjinët e njerëzit për arsye tjetër, për vetë se që të më adhurojnë. Wa qala subhanahu alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Dhe thot ai i cili është i pastër nga çdo tmet, në kuptim të ajetit, është ai Allah i cili e krijoi vdekjen dhe jetën në mënyrë që t'ju sfidoj se cili prej juve është më i mirë në vepra. Wa huna su'al. Dhe këtu pa ashtrot në pytje. Limadha arsala Allahu rrusul? Për çfarë arsye Allah i dërgoj atëher lajmëtart? Wa ma hiya tilka al-ahdaf wal-maqasid fi da'wati al-anbiya wal-mursalin? Dhe cili është qëllimi i cili fshehet pas davetit, profetëve dhe lajmëtarve? Qarrara al-ulama anna da'awat al-anbiya wal-mursalin ja'at li taqrir maqasid thalath 'azima. Djetarët pohojnë që qëllimi i cili fshehet mas davetit thirrjes të profetëve dhe të lajmëtarëve, qëllimi përmbledhet apo përthekohet në tri qëllime kryesore, tri shtylla. Al-maqsudu al-awwal tasfiyatu al-aqida. Qëllimi i parë, pastrimi i akides, i besimit. Wal-maqsudu al-thani tasḥīḥu al-ibada. Qëllimi i dytë, përmirësimi i adhurimit. والمقصود الثالث تقويم الاخلاق والاداب. Qëllimi i tretë, përforcimi apo ngritja e edebeve dhe vlerave morale të larta. هذه المقاصد الثلاثه سنقف معها في جلستنا هذه ولقائنا هذا باذن الله. Këto tre qëllime janë ato rreth të cilave do të përmbahet apo do të përmbledhet tubimi jon apo fjalimi jon në këtë tubim sonte me lejen e Allahut. Al maqsud al awwal wa huwa tasfiyatu al aqida. Kurse qëllimi i parë i cili është pastrimi i akides. Al maqsud bihi al iman billah azza wa jalla. Qëllimi i kësaj shtylle është besimi i drejtë me një besim të drejtë dhe korrekt në Allahun e madhërisëm. Wa ikhlas al ibadah lillah. Dhe sinceriteti i adhurimit Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa hadha al-maqsud fatara Allahu 'azza wa jalla 'alayhi al-'ibad. Dhe në këtë qëllim Allahu 'azza wa jall i krijoi njerëz, e krijoi natyrën e pastërt njerëzore në përputhshmëri me këtë qëllim. Qala 'alayhi as-salatu was-salam kullu mawludin yuladu 'ala al-fitrah.
Thot profeti Allahut, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të, çdo i lindur lind në fitra, në natyrë të pastër. فقال عليه الصلاة والسلام فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. The Prophet صلى الله عليه وسلم në vazhdim të hadithit thot, prindërit e atij fëmiu janë ata të cilët e bojnë ato jehudi apo krishter apo nga mexhosët. لم يقل أو يسلمانه. Nuk tha Profeti صلى الله عليه وسلم e bojnë ata musliman. قال العلماء لأن المولود La yuladu ala aqidatin batila. Djetarët thojnë, kur e komentojnë këtë hadith, për çfarë arsye profeti sa asem nuk tha dhe prindët e tij e bojnë musliman, sepse në esencë, njeriu lind i linduri, lind në përputhshmëri me natyrën e pastër, e cila është në përputhshmëri me akiden, me besimin e shëndosh. Wa huna tasa'ul. Wa su'al. Në këtë çështje pra, ngrihen disa pyetje. Apo një pyetje. Qad yaqul qa'il mata hasala taghayyur al-aqida wa kayfa hasal? Ka mundësi që një pyetës na thot atëherë po kur ndryshuan, ndryshoi akidia e njerëzve, me qenë se Allah po i krijoi ka ata monoteist, apo në çfarë mënyre u realizu ky ndryshim? Wal jawab an Allah azza wa jall خلق آدم سبحانه وتعالى الذي هو أصل البشر. Përgjigje është sepse Allahu subhanahu wa taala në esencë e krijoi Ademin alayhi salam, i cili është njeriu i parë i njerëzimit. وأهبطه إلى الأرض ومكثت ذريته 10 قرون على الإسلام. Dhe Allahu e krijoi Ademin në xhenet dhe e zbriti në tokë pastaj. Dhe Ademi dhe pasarësit e ti, gjatë dhët generatav, qëndruan musliman në akide të pasër, nuk ishin mushrik. Fa awalu shirkin hasara fil besherije, kana ba'da Adem bi 10 kurun. Pra, shirku i parë, i cilë e kundështon akiden e pasër dhe imanin e shëndosh, ndodhi në njerëzim dhët generata pas Ademit alayhis salam. Wa hasala hadha ash-shirk fa ba'atha Allahu awwal rasul wa huwa Nuh alayhis salam. Pra ndodhi ky shirk, ky ndryshim i besimit të shëndosh në të cilën Allahu azza wa jall e krijoi natyrën e pastërt dhe pastaj Allahu e dërgoi lajmtarin e parë Nuhun alayhis salam. Wa kana li huduth ash-shirk fi zaman Nuh qissa. Dhe arritja e shirkut, e politeizmit në gjeneratën e Nuhut e ka një histori në ngjarje që do të përmend. Wa dhalika anna fi zamani Nuh rijal salihin. Dhe kjo është se në kohën e Nuhut, para ardhjes së Nuhut, ishin disa njerëz të devotshëm. Famatu. Dhe vdiqën ata. فجاء الشيطان فأوحى إلى قومهم ووسوس إليهم أن يصنعوا تماثيل وصور لكي يتذكروا هؤلاء الصالحين. Dhe pastaj pas vdekjes tyre disa kohë më vonë, gjenerata më vonë, erdh shejtani dhe ju i bani i frymzoi njerëzit që të ndërtojnë idhuj apo putaj statuja në përmendore në mënyrë që ti përkujtojnë këta njerëz. Fa ba'da mururi zaman wa dhahab al-ilm wa kathrat al-jahl abadu hadhihi as-suwar wa at-tamathil min duni Allah azza wa jalla. Pra në fillim ato ishin vetë si formë përkujtimit, nderimi dhe në mënyrë që të shërbejnë ata si përkujtim dhe këshill për të gjallit, duke i përkujtuar veprat e tyre. Mirë po, pas një kohe shkoj një ku dhe gjeneratat, erdhen gjenerata në të cilat u zbe dituria dhe shejtani i këshilloj që t'i adhurojnë ata në vend të Allahot apo t'i marrin si ndërmjetësus me styre dhe Allahot subhanu wa ta'ala në adhurim. Hadhi l'kissa në stafid minha fawaid këthira. Nga kjo ngjarje, përfitojmë përfitimet të shumëta. Awel faida, anë l'asl fil besharia e të tauhid.
Dobija e parë që nxjerrët prej kësaj ngjarje është që esenca në njerëzim është monoteizmi. Monoteizmi është baza e njerëzimit. Wa anna shirk tari'un 'ala al-bashari. Dhe shirku është një sen i cili del prej natyrës të shëndosh të njerëzimit. U min fawaid hadhi al-qissa أننا نتعرف على الأسباب التي تغير الفطرة وتفسد العقيدة. Dhe nga dobit që nxjerrmi nga kjo ngjarje është që përmes kësaj ngjarje neve i kuptojmë shkaqet të cilat e ndryshojnë natyrën e pastërt dhe të cilat e dëmtojnë akiden apo bindjen e njerëzve. فمن هذه الأسباب وساوس الشيطان. Nga këto shkaqe pra i pari janë frymëzimet djallëzore. Fa shejtani jaa ilehim wa zayyana lahum ash-shirk. Shejtani u afru tek ata njerëz përmes mjetit të tij, domethënë frymëzimit, dhe ju stolisi atyre shirkun. Wa min al-asbab allati hiya ash-shaytan min al-adilla ala anna ash-shaytan yuwaswis 'ala al-insan hatta yuqi'ahu bi-ash-shirk. Ma gja e fi el hadith el kudusi, el ledhi se në të kërhu l'an. Dhe nga argumentet të cilat dëshmojnë që shejtoni, është ta i cili në radhë të parë, i afrohet njeriut, dhe frymëzon atë për ta orientu të drejtim të shirkut, nga argumentet është një hadith kudusi të cilin dhe ta përmendemi neve tani. Jekullu Allahu Teala, inni khalaqtu ibadi hunafa, fajtalatuhum ash-shayatin 'an dini. Thot Allah i lartësuar në këtë hadith kudsi, thot transmeton profeti sallallahu alajhi wasallam që Allah i lartësuar thot, unë krijova robërit e mi hunafa, monoteist. Ai shejtanët erdhën te ta dhe i larguan nga feja ime, do të thon nga monoteizmi. Falnahdhar ghayat al-hadar min wasawis ash-shaytan. Atëherë duhet që patjetër të bëjmë kujdes dhe që të pruhemi nga frymëzimet djallëzore. Allahu Teala, inna shejtana lakum aduun, fattakhidhuhu aduun. Allah i lartësuar thot, dijeni se shejtani është armik për ju, atëherë trajtone si armik. O min asbab hudoth ash-shirk wa taghayyur al-aqida, al-jahl wa dhahab al-ilm. Dhe po ashtu nga shkaqet të cilat përmes të cilave arrin shirku dhe ndryshohet akidia e njerëzve, është kur zbehet dituria, paksohet dhe largohet dituria në mesin e tyre. Walidhalik li nahris daiman ala taallum al-aqida wa ta'limha wa nashrha wa i'adati dhalika daiman. Për këtë arsye është shumë më rëndësi që neve të bëjmë përpjekje për ta mësuar akiden dhe për t'ju mësuar të tjerëve dhe për ta përkujtuar në mexhliset tona vazhdimisht. Wa min fawaid hadhihi al-qissa anna min akhtar asbab huduth ash-shirk huwa al-ghulu fi as-salihin. Dhe nga dobit që nxjerrën nga kjo ngjarje është që nga shkaqet më të rrezikshme, të cilat i dërgojnë gjeneratat e ardhshme në shirk, është kur egzagjerojnë njerëz në mbi njerëz të devotshëm. إذا فهمنا هذه القصة وما يتعلق بها من فوائد فلنلخص الآن ما يتعلق بتصفية العقيدة والإيمان بالله. نشوف سنه kuptuam kët ngjarje me të cilën në të cilën sqarohet se siç erdh shirku në njerëzim dhe i nxorëm dhe i kuptuam dobit që janë për të kuptuar prej saj, atëherë tani kalojmë te shtylla e dytë apo te qëllimi i dytë i cili fshihet mas davetit të profetëve, i cili është pastrimi apo përmirësimi i adhurimit të njerëzve. Qala al-ulama ma'na al-iman billah huwa tahqiq al-iman bi umurin arba'. Dietorët thonë që kuptimi i imanit në Allahun Azza wa Jall, besimit në Allahun Azza wa Jall nën kupton 4 pika. الاول الايمان بوجود الله. Para imani apo besimin ekzistencën e Allahut. والثاني الايمان بربوبيه الله. E dyta imani besimi në zotrimin e Allahut subhanahu wa taala.
والثالث الإيمان بوحدانية الله في ألوهيته سبحانه وتعالى. التريتا إيمانيا أو بسيمي بينديا ن نيسيمين الله سبحانه وتعالى që pa tjetër se Allah duhet të njësohet në adhurim i vetëmi është ai që meriton të adhurohet. والأمر الرابع هو الإيمان بأسماء الله عز وجل وصفاته. Dhe pika e katërt është imani apo bindja, imani, besimi në emrat dhe cilësitë e Allahut lartësuar. Wa ba'da dhalik tastakmil jami' arkan al-iman as-sitta. Dhe pas plotësimit kësaj shtylle prej shtyllave të imanit, njeriu i plotëson ato pesë shtylla tjera me të cilat plotësohen të gjashtë shtyllat e besimit të imanit. Ja'a Jibril ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Edhe Jibrili tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Faqala akhbirni an al-iman. Dhe i thati, më informo rreth imanit. Faqala an tu'mina billah wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawm al-akhir wa tu'mina bil qadar. Profeti sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj duke i thonë, imani është të besosh Allahun, malaqet e tij, librat e tij, profetët lajmëtarët e tij, për që të besosh në ditën e fundit dhe të që të besosh caktimin e Allahut. Fa idha istakmalta al-iman bi hadhihi al-arkan as-sitta fa alayka aydan an ta'rifa dhidd al-iman. Kur njeriu i plotson, nëse ti plotson, e plotson besimin në këto gjashtë shtylla, atëherë të patjetërsohet që të kesh parasysh dhe të njohësh ajo e cila e kundërshton, i kundërshton këto gjashtë shtylla. Fa kama tata'allam al-khair labud an ta'rif ash-sharr min ajl an la taqa'a fi. Ashtu siç e mëson ti hajrin, të mirën, patjetër duash që ta mësosh edhe të keqen në mënyrë që të pruhesh apo ti largohesh atësaj. Wal asl fi hadha hadith Hudhayfa radhiyallahu anhu. Dhe bazë për këtë parim është hadithi i Hudhayfës, Allah qoftë i kënaqur me ta. Yaqul kana an-nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an al-khair wa kuntu as'aluhu an ash-sharr makhafata an aqa'a fi. Thot Hudhayfa, Allah qoftë i kënaqur me ta, njerëzit e pyetnin profetin sallallahu alaihi wasallam rreth të mirës vazhdimisht, kurse unë e pyetsha rreth të keqes, nga frika se ndoshta po binë të pa ditë. Fa tahdhar min an taqa fi nawaqid al-iman. Pra, ke kujdes mos të bish në një gjë e cila e kundërshton apo anulon imanin tënd. Wa tahdhar min an taqa fi nawaqis al-iman. Dhe po ashtu të kesh kujdes që të mos të bish në një gjë e cila e pakson, e zvoglon imanin tënd. Fa tahdhar min umumi adh-dhunub wal ma'asi. Pra, ke kujdes shmangju gjunave në mënyrë të përgjithshme. Hadhihi tunqisu al-iman. Sepse gjunat e paksojnë imanin. Wa tahdhar ghayat al-hadhar min ash-shirk alladhi yuzilu al-iman. Dhe aq më shumë ke kujdes dhe shmangju politeizmit, shirkut, sepse ai e shronjos imanin. Wa takhaf min al-wuqu' fi ash-shirk. Dhe duash patjetër se ti frigohesh nga rënja në shirk. Faqad khafahu Ibrahim alayhi salam. Sepse Ibrahimi alayhi salam u frigonte nga rënja në shirk. Faqala wajnubni wa baniya an na'bud al-asnam. Ai ju lut Allahut, siç përcjell Allah në fjalën e tij në Kur'an, në kuptim të ajetit, dhe më mbroj mua, më largo mua dhe pasardhësit e mi nga adhurimi i idhujve. هذا باختصار ما يتعلق بالمقصود الاول وهو تصفيه العقيده. Prap insistuam dhe përmendëm në këtë përfundim një fjalë e cila lidhet me pastrimin e akides. المقصود الثاني من دعوه الانبياء والمرسلين تصحيح العباده. Qëllimi i dytë nga thirrja e profetëve dhe lajmëtarëve është përmirësimi i adhurimit, atëher siç e përmendëm. فالله عز وجل امرنا بالعباده. الله i lartësuar na urdhëroi që ta adhurojmë. وامر
نبينا عليه الصلاة والسلام أن يبين لنا هذه العبادة. Dhe urdhëroi profetin sallallahu alaihi wasallam që të na sqarojë neve në mënyrë detale këtë adhurim. Wa amarna bi mutaba'atihi sallallahu alaihi wasallam. Kurse neve Allah na urdhëroi që ta ndjekim profetin sallallahu alaihi wasallam. Wa qala jalla wa ala qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah i lartësuar thot në kuptim të ajetit thuaj ju atyre Muhammed në qoftë që ju e dëni Allahun, më ndjekni mua, Allah dhe t'ju doj juve. Fa idha ibtada'na wa ahdathna, fasadat al-ibad. Në qoftë që neve sjellmi risi në adhurim, atëherë korruptohet adhurimi jon. Qala alayhi s-salatu was-salam, man 'amila 'amalan laysa 'alayhi amruna fa huwa radd. Sot paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi ta, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ai i cili vepron me një vepër për të cilën neve nuk kemi urdhëruar, ajo do t'i refuzohet atij. Wa ma'na dhalik an al-insan al-mubtadi' yat'ab wa ya'mal wa la yuqbal minhu al-'amal. Kuptimi i këtij hadithi është që praktikuesi i risis në ibadet ai lodhet, bën mundi, derdh mundi, mirë po në fund Allah nuk ja pranon atë mundi. ولذلك قال العلماء صنفان من الناس لا يقبل لهم عمل. Për këtë arsye dietar thonë dy kategoritë njerëzve nuk pranojnë veprat e tyre. الاول المشرك. E para mushriku, ai i cili i bën shok Allahut në adhurim. والثاني المبتدع. Dhe i dyti praktikuesi i risis. إذا أردت أن يكون عملك مقبولا عند الله فعليك بتحقيق الاخلاص والمتابعه. Atë në qoftë se ti ke dëshirë që vepra jote të jetë pranuar tek Allah, të patjetërsohet që ti kapësh dy shtyllave, të cilat janë kusht për pranimin e veprave, sinqeriteti në veprim dhe ndjekja e profetit sallallahu alajhi wasallam në formën e veprës. Wa hadha al-amr yuhattim alayna an nata'allama amra dinina. Dhe kjo çështje na mëson që na bëhet e patjetër që ta mësojmë fen ton. Falek ayha almuslim an tatafaqaha fi din Allah tbaraka wa taala. Atër di o musliman që ti e ke obligim që të kërkosh dije apo të ta mësosh fen tonë. Wa tatadhakkar fi nafs alwaqt an at-tafaqquh fi din lahu fadila azima. Dhe e ngushllon vetveten apo e motivon vetveten tënde kur e kupton që e ki patjetër më mësu, ja përkujton njëkohësisht vetvetes tënde që mësimi i fesë është një mirësi shumë e madhe. Qala alayhi salatu wassalam man yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fid-din. Thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, ai të cilit Allahu ja dën të mirën, ja jep të kuptuarit e fesë. Wal maqsud ath-thalith min da'awat al-anbiya wal mursalin taqwimu al-akhlaq wal adab. Kurse qëllimi i tretë në thirrjen, në davetin e lajmëtarëve dhe të profetëve është përmirësimi i vlerave morale dhe të sjelljeve të njerëzve. Nabiuna alayhi salatu wassalam da'a ila al-akhlaq wal adab qawlan wa 'amalan. Profeti jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thirri bëri davet për në sjellje të mirë me fjalë dhe me vepra. بل كان قبل ان يبعث يسمى الصادق الامين. Profeti sallallahu alaihi wasallam qysh para se të ishte profet u njehte si ai i cili është i sinqert dhe i besueshëm. ومن تامل سور القران الكريم وجد ان كثيرا من الايات دعت الى اخلاق اما ايات عامه او ايات خاصه. Ai i cili mediton në gjatë leximit të Kur'anit gjen që shumë ajete thrasin besimtarin në përmirësimin e vlerave morale apo të sjelljeve, në qoftë ajo në formë direkte apo qoftë në formë të gjërë indirekte. Wa min suwar al-Qur'an allati jama'at al-adab wa al-akhlaq surat al-hujurat. Nga surat e Kur'anit, nga surat e Kur'anit, nga kapitullat e Kur'anit në të cilat janë përmbledh rregullat e mirësjelljes në Kur'an është surja apo kapitulli El-Hujurat.
ونلاحظ من خلال هذه السورة أن أكثر الآداب متعلقة باللسان. Dhe neve kur analizojmë apo meditojmë rreth edukatave në të cilat thirremi në ajetet e kësaj sure, marrëm i parasysh që shumica vlerave edukative të cilat përmendet në këtë sure, kanë të bëjë me edukatën e gjuhës. فبدأت هذه السورة بقوله جل وعلا يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. Kjo sure fillon në kuptim të ajetit, o ju që besuat, mos i paraqitni, mos flesni, mos nxitoni për ta paraqit mendimin apo fjalën e ju para Allahut dhe profetit sallallahu alajhi wasallam. Thumma qala jalla wa ala la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Dhe pas kësaj Allah i lartësuar thot, mos i ngritni zërat tuaj mbi zërin e profetit sallallahu alajhi wasallam. ثم جاء الأمر والنهي القرآني المتعلق بقضية خطيرة في المجتمع. Dhe pastaj erdh urdhri kuranor i cili përmban një ndalesë për një çështje shumë të rrezikshme në umet, në shoqëri. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. Allah i lartësuar thot në kuptim të ajetit, o ju që besuat, në qoftë se një fasik, një gjynaçar, një pervers, vjen tek ju me një informat, fatabayyanu, shqyrtoni. Këshirni se sa është i vërtet ai lajm. Naqlu al-hadith min ghayri tathabbut wa min ghayri tabayyun yatatarattab alayhi athar khatira jiddan. Kjo sepse përmend përcjellja e fjalëve të njerëzve pa i shqyrtuar tu, pa i vërtetu se sa janë të vërteta, mbi këtë veprim ka dëmtime të mëdha për shoqërinë. Po. Fa huwa min asbab tafarruq al-mujtama'at. Kjo prej dëmtimeve të cilat lindin nga kjo vepër është përçarja e shoqërisë. Fa 'ala al-mu'min an yahdhar ghayat al-hadar. Atëri takon besimtarit që të ketë kujdes të madhe ndaj kësaj çështje. لا سيما اليوم مع وسائل التواصل الكثيره فيحذر الانسان من نقل خبر من غير تبين. Aq më shumë në kohën e të cilën neve po jetojmë, në kohën e të cilën informatat shpërndahen në rrjetet sociale në mënyrë të shumtë. I takon njeriu të besimtar që mos t'i shpërndajë lajmet që i arrin pa i vërtetuar se sa janë të vërteta, pa u siguruar. ثم اشتملت هذه السورة الكريمة على أمور كثيرة من تحريم السخرية والاستهزاء والغيبة والنميمة. Dhe kjo sure pastaj përmend vlera edukative tjera, siç janë për shembull ndalesa e nënçmimit të tallurit me tjerët apo gibeti apo padrejtësia e kështu me radhë. وهذا كله امر بتقويم الاخلاق dhe këto pika janë pika të cilat bëjnë pjesë në këtë parim i cili është përmirësimi i sjelljes. ثم جاءت سوره بعد سوره الحجرات فيها ايه تلخص كل ما جاء في سوره الحجرات. Dhe pastaj pas surës Hujurat vjen një kapitull, një sure tjetër në të cilën një ajet është përmend dhe në atë ajet janë përmbledh të gjitha ato pika të cilat i ka përmbledh surja Hujurat, norma edukative. Ba'da surat al-Hujurat hasab tartib al-mushaf, ma hiya as-sura allati ba'daha? Nes'al ash-shabab. Pas surës Hujurat, sipas kronologjisë Kur'anit, cila është surja që vjen pas surës Hujurat? Surat Qaf. Ahsant. Surja Qaf, mirë, ja qellova. قال الله جل وعلا في سورة قاف ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. الله إلى رسول ثاتنا سورة قاف نك ذنيريو نك برمند نيفيال برذتس ني كنترولوس نغاملوشت نزيتان برتاشويتور. فإذا تذكرت أيها المؤمن دائما أن هذا الكلام سيكتب عليك لن تقع لا في الكذب ولا في الغيبة ولا في النميمة ولا في أي شيء محرم.
Në qovë se teo besimtar, ja përkujton vetë vetës tënde, para se me folë, që fjallën që po e nxjerë nga goja, dhe të shkruat, dhe dhe të shkruat, kunder teje në qovë se është e keqe, atëherë ti e runë vetën nga këto gabimet të cëtë njerës si bëjnë me gju, si gibeti, talja me njerës, apo shpëndarja Allahëve përmi prish mardhonjët e tyre, apo kështu me radhë. وفي الحقيقة أن موضوع الأخلاق والآداب موضوع واسع وهو من محاسن هذا الدين. Realisht, kjo tema e vlerave morale dhe sjellje në fen ton është një temë shumë e gjerë. Dhe kjo temë çaq gjerësisht është trajtuar në këtë fe që dëshmon është dëshmi për virtutet e kësaj feje. Bel tajid أن أركان الإسلام من مقاصدها تحقيق الأخلاق. ذاتي مندش مبريت سه إذن شتيلة ذات إسلامت كاش شتيلة تصلة دشموين تشن جا باريمت إسلامت أبون جا تشليمت فيس أبو ليجي تالات ماسك تورة شتيلة و أشت برمسيمي إسيليس. في الصلاة قال الله تعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Për shembull namazi. Allah kur e përmend namazin thot vërtet në kuptim të ajetit vërtet namazi parandalon nga imoraliteti dhe nga e keqja. وفي الصوم قال عليه الصلاة والسلام إذا كان صوم يوم أحدكم فلا يرفث ولا يفسق إلى آخر الحديث. Dhe po ashtu rreth agjerimit Profeti Allahut sallallahu alaihi wasallam na përkujton dhe thot: Në qoftë se ndonjëri prej juve agjeron një ditë, mos të tregohet i dyt në gjuhë dhe mos të fala yarfuth wala yafsuk. Dhe mos të bëj gjuna. Wa fi al-hadith al-akhar qala alaihi as-salatu was-salam man lam yad'a qawla az-zur والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Dhe në hadith tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam thot ai i cili nuk i lën fjalët me gënjeshtra dhe të vepruarit si mbas tyre dhe nuk e lën të sillurit si ignorant nuk ka nevojë Allah që ai person ta lër ushqimin dhe pijen e tij. Domethënë nuk ka nevojë që ai person mu privu nga të hëngurit nga ushqimi dhe pirja. وفي الزكاة قال جل وعلا خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Dhe po ashtu në zekat, Allah i lartësuar i thot profetit sallallahu alaihi wasallam kuptim të ajetit, merr nga pasuritë e tyre një lëmosh me të cilën ti pastron ata dhe me të cilën ti ju ashton të mirat atyre. وفي الحج قال جل وعلا فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Dhe po ashtu për haxh, Allahu kur e përmend haxhin, thot ai i cili kryen haxhin gjatë atyre ditëve, mos të fol fjalë të dyta dhe mos të bëj gjuna dhe mos të kacafytet në debat me njerëz. إذن نلاحظ أن أركان الإسلام ومبانيه العظام من مقاصدها تحقيق الأخلاق. أثناء نيفا كوبتويم që nga qëllimet e shëriatit në shtyllat të cilat Allah Azze Gjeli bëri shtyllat e islamit, nga qëllimet e shëriatit në to, është përmisimi i sjeljes njerëzve. إذن نعلم الآن أن مقاصد دعوة الأنبياء والمرسلين هي هذه الثلاثة. تاني اكوبتوم që qëllimi i cili fshehet pas ftesës, thirrjes, profetëve dhe lajmëtarëve është realizimi këtyre tre qëllimeve. Tasfiyatul aqida wa tashihul ibada wa taqwimul akhlaq. Përmisimi, pastrimi i akides, përmisimi i adhurimit dhe po ashtu përmisimi i sjelljes dhe vlerave morale. Wa hadhihi thalath baynaha talazum. Dhe këto treja mes tyre ka lidhje të ngushtë. Fa man safiyat aqidatuhu sahhat ibadatuhu wastaqamat akhlaquhu.
Ai cili e ka akiden e pastërt, e ka dhe adhurimin e pranum, korrekt. Po. Dhe ai cili e ka adhurimin korrekt, sjellja e tij është e mirë. Wa man fasadat aqidatuhu, fasadat ibadatuhu wa fasadat akhlaq. Dhe ai cili e ka akiden e korruptuar, e ka dhe adhurimin e korruptuar, dhe ai cili e ka adhurimin e korruptuar, e ka dhe sjelljen e korruptuar. Po. ولذلك نجد الأئمة من أئمة أهل السنة يقررون هذه المقاصد في كتب الاعتقاد. ذا بركت أرسوية نيفا جيم تشا إمامة ذا إمامة أهل السنة إي بوهوين ذا إي برماندن كتو تشاليما نليبرا تاكيدس. فعلى سبيل المثال ابن تيمية في الواسطية بعد أن قرر ما يتعلق بالاعتقاد ذكر ما يتعلق بالعبادة والأخلاق وأخلاق أهل السنة. Për shembull, Shejhul Islam Ibn Taymija në librin e tij Al-Wasitiyya, pasi që përmendi çështjen e akides, përmendi çka ajo përmendi atë të cilën ka lidhshmëri me adhurimin dhe pastaj po ashtu me sjelljen. Fanasallahu azza wa jall an yu'inana wa yuwaffiqana li tahqiqi hadhihi al-umur al-thalatha. Ne vej lutemi Allahun të Madhëreshëm që të na ndihmojë dhe na dhe sukses në realizimin e këtyre tri qëllimeve. Wa nas'aluhu jalla wa ala ilman nafi'an. Dhe i kërkojmë atij që të na dhurojë një dije të dobishme. Wa 'amalan salihan. Dhe një vepër të mirë. Wa rizqan tayyib. Dhe një furnizim të gjerë. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallahu wa bihamdihi.